fatkesisht edhe me himarën, edhe me turizmin, ne jemi siç ka thënë Fishta, siç na do hasni. Se çfarë dreqin do tani, çfarë dreqin do opozita, se po të ngrihen nesër qytetarët vetë dhe t'i vënë flakën Tiranës për korrupsionin, për kauzat ndryshme, unë ju heq kapelen. Të ngrihen siç ngrihen jelek verdhët në Francë. Po të ngrihet opozita, t'i vëri flakën institucioneve, duke thënë lironi Sali Berishën, dhe të bëhet lajmë gjithë mediat ndërkombëtare që në zemër Tiranës plas Molotovi se duan të lirojnë liderin e opozitës dhe krahas lajmeve pozitive që kanë mediat ndërkombëtare për Shqipërinë, dalin dhe lajme që po digjet Tirana se opozita do të lirohet Sali Berisha, e, më falë, po lëremo nga qershori në gusht, lërimo protestat se nuk ke për të marrë pushtet me protesta. Ja, shumë nga kod, strategji e gabuar, si do mos të periu. Sepse dhe njerëzit që dalin ato protesta janë 20 veta që janë fityrat njëta që nuk ndryshojnë. Obra, po, Molotovin e kanë me vete, vla. Anëri, dëdoja në fakt, monitori kishte bërë një vëzhgim edhe me operatorët turistik dhe thoshte nga jugu, thoshte, do me thënë nga Vlora deri në Sarandë, variojnë çmimet minimalisht 60 euro, thoshte, në Vlorë në disa zona, deri në 600 euro, dhe arrinde në ekstrem 1000 euro nata për vila. Në fakt, duhet ketë dhe një, dhe unë këtë të apesi qytetar, nuk të apesi, ne jemi gazetar që meri me politikën shumë, po këtë të apesi qytetar, duhet ketë dhe një strategji nga vetë biznesi që më skaloj në këtë makuterin për të pasuruar brenda një sezoni, 2 mujorsh, Ermal, nuk është ajo, Ermal. Ermal, unë besoj, nuk është tek marketeria e biznesit. Dhe këtu s'jam fare për mbrojtje të biznesit, se unë jam një nga kritikuesit më të mëdhej të kësaj gjëje. Po, do ta shpjegoj pak më mbrapa. Këtu nuk bëhet fjalë për... këtu në Shqipëri, ndryshe nga Greqia, ku foli edhe këto Gerti, nuk bëhet fjalë për... e vetme që në mungon, ne është zjedhja. Pra, Ermal, ne nuk kemi mundësi zjedhja, ose mundësi shumë ta zjedhja. Në të gjitha plazhët, vijës bretetare, nga Aurikumi deri në Ksamir, pjesët më të madhe, kur në ofrohet të bëjnë, plazhë janë të zaptuarë. Pjesa më e madhe janë o me hotelet luksoze, o janë me restorante bare luksoze, me shezlona. Në Greqi, këtë fenomen nuk e kemë. Pra ti bënë zjedhje, unë zjedhë të bëjnë plazhë 10 euro dita, aq duat shpenzoj, duat marrë atë termusin ti me vetë, atë qabrin ti, dhe duat ullë ku të duat unë. Jo me lërgë se dje, Zoti Rama kishtë postuar një video, mirë mëngjesi nga ishu i Sazan, Karburin, usë kam qenë tasirë për tyre, do doja ta vizitoja, se më duke ti mrekullushëm ashtu si e ka postuar, e ka publikuar Zoti Rama, është plot e për plot, ishu li, po po të shikosh është një ishu plot, me njerës, asë shadra nuk kanë dhënë ata. Asë shadra, nuk shetë një shezlon në zonë. Pra, ne duhet drejtomi, Rama duhet bëjë një lojë reflektimi. Duhet shohë se si është i drejtuar turizmi. Nuk mund të bëjë qytetari. Nuk e bëjë qytetari ose vizitori, nuk e orientonë vizitori shërbimi. Se qëfarë kërkonë. Nuk du mund të vinë ata dhe të bëjë review, ose të të cipën. Por review e të shumirë. Jo, në Shqipë për Shqipët, të ndalë një për Shqipët që vitin tjetër, ne duham të lëshë shëpimi. Jo, shëpimet, turizmi orientohet nga politikat shtetërore. Vizioni, strategjia qeveritare, po. Strategjia, ka strategji. Rama ka bërë strategjia shumë të mirë. Po them, të pakten, dhe e mësot, pse? Ka bërë e reklamimit. Pra, Shqipëria është në TikTok. Dhe kjo si që thotë Flogertis, unë e kam vizituar që nga vëndit mrekullushme, Flogertis ka mundësin të bëjmë bëjtina më të bukur që mund të ketë kjosi në vënd, sepse e ka infrastrukturën edhe gjitha është afer. Strategia e lidhjes e rrugve, nga Shkodra 25 minutë, si Zoti Rama, dhe sot tek palasa që është më pak se 2 ore gjysë, letë themi. Pra këtoja, reklamimi është bërë, kemi një TikTok, Instagram, kanë, shumë vipat huaj që kemi parë së fundi, aktorët njërë që e vizitojnë shpesh Shqipëri dhe japë dalim i përshqipët të mira. Po shfarë në mëgonë? Në mëgonë shëbimi, në mëgonë zjedhja. Unë duha shëbim si në Greqi, që nuk e marë. Pra unë në plashë si qytetarë, po dhe si vëzhgu si i të dyja standarteve, kam në Shqipëri paguaj një qmim në të njëti lokal, në të njëti materi paguaj tjetër shmim të enten, tjetër shmim të prenten. Në të njëtë restorant, hajë me tjetër shmim, me tjetër cilësi të enten,
Han, me tjetër çmim, me tjetër cilësi të premtën. Kontrolli, kontrolli. Çmenduri. Jo, nuk është vetëm te kontrolli, por nuk ka kontrolli i AKU-s, kontrolli i ushqimeve, kontrolli i cilësisë, kontrolli pastërtisë. Jo, Floge, nuk niset nga babai jo Flogert nuk pret që të vijë AKU-ja për nxjerrësi si më të mirë të mjaltit që mund të ekzistojë në vend. Ma nuk pret që të vijë një kontroll ose ti nuk kanë kulturë. Po është kulturë pune ajo. Nuk kanë kulturë, më nuk kanë kulturë, bën turizëm. Nuk kanë kulturë që të vijë dikush t'i ofrojë një shishe ujë. Ti ulesh në restorant ai nuk të ofron as shishe në ujë, por lëre lëmor tjetrit aty në tavolinë pak se mund të mund i bin fikën nga vapa. Nuk ka asnjë kulturë. Un kam qenë disa herë në Greqi, kam frekuentuar nga natyra frekuentoj plazhet kryesisht që janë të izoluar ose më pëlqen të eksploroj. Nuk pëlqen tri asnjëherë me një vend. Gjithë më fjalë nuk pëlqen tri asnjëherë me një vend dhe kam gjetur plazhet për cilët zotria ku kam shkuar më ka dhënë çadrën, por do çadrën, nisën si kishë e Sazanit që postoi zoti Rama, më ka dhënë çadrën ulu, më ka lënë dhe ujin pa paguar dhe të gjithë tjerët i kanë paguar vetë pa asnjë lek. Dhe çadrat janë 8 euro, 10 euro. A, do në bëjmë, se po flasim pëse nuk i ullin qmimet këto turizmit elitar, i mu s'ka pëse kërë qmimet, se edhe Greqia ka Mikonës, edhe Greqia ka Santorini që të shkon një natë, 3.000 euro nata, mos dish nga të shkosh. Tani, të për Greqia t'je punë si zjedje, Greqia nuk të ndalon ty, ta ishe dhoni 100 euro nata, 100 euro nata, më falë, 100 euro postacion, ta ishe dhoni 100 euro, nuk të ndalon që të vesh qadrën ose peshirin për parë. Ti e mundësisht të pushoj kushdo në atë plazh, ku se këtu në Shqipëri nuk e mundësi të pushosh në plazhet që ti do. Dhe tani për tani, me të gjithë çfarë dëgjoj unë, njerëzit janë të orientuar të editojnë këto lloj shërbime që nuk ofrojnë asgjë. Me fjalë, ata të vjedhin në moment që ti del nga shtëpia. Në moment që ti del nga shtëpia, të vjen një çmim personi 15.000 lekë thotë. Që ti qëndrosh në plazhin tim, po një familje për tre vetë, i thënë 150.000 lekë sa dhe nga shtëpia, pa ngrën papir, pa bërë asgjë. Vetë me shezlon, në cilë vend botës e ke këtë? Kjo është, në cilë mund të mos e vërtet si analizë. Po, jo, më detyron, më falë, si di, se më mbylla, më detyron, sepse është e gjithë vija atje, po kujtojmë po prapë dhe par vjetë, rana përse një nga Velipoja, një plazh, që Rame duke i bukur ishte i menaxhuar, i hekurosur, si për mi zbukuror, me me kam, por ishte i gjithë nga fillim i fund, vetëm qadra nuk pash një apsirë publika. Ska fakt, po plazhe publike ja, që dojnë pak. Një fjali, ndërko këtë vit për shëmbull, më ka bërë shumë për shtypje një shëmbull që për mua duhet të ndjekin gjitha bashkit. Po. Bashkia e Shkodrës në Velipoj, në plazhin publik, kishte vendosur çadra dhe dhoma zhveshje dhe kosha dhe çdo gjë për qytetarët dhe ti e kishe falas. Ky është modeli për mua që si duhet funksionojë. Kjo është gjë që do duhet edhe të promovohet që të ketë edhe pak më shumë plazhe publike se në përgjithësi plazhet publike lihen në vende pak që janë shumë të pastra. Po Anri, ja Sidi më njëherë vëlla. Vetëm një fjali të fundit fare se do ta thoja, atëherë do që të arrim e këtë nëse nuk e bën shteti këtë lloj ndërgjegjësim, nëse kur nuk e bën operatorët turistik ose këta persona që na ofrojnë këtë lloj turizmi, atë janë detyruar këta turistët e huaj, edhe ne njëkohësisht jemi detyruar t'i themi këtyre turistëve që ne nuk kemi më për këtë turizëm, vetëm këtë turizëm që më ofron ti 200 euro për të ndërtuar të sezon. Jo, na pëlqen edhe këtë turizëm tjetër që nuk e kemi. Atë nëse s'e bën qeveria le ta bëjmë duke mos i frekuentuar dhe edhe kaq. Po mësimin e kanë marrë, po. Mund ta mbyllësh me analizën tënde të lanë për në fund, kështu që mund ta mbyllësh. Parantez, unë e kam ndjekur po thotë të gjithë emisionin e ndjeshëm, ku ishte i mbrëmshëm, ku ishte ftuar Flogerti, dhe me sinqeritet e komplimentoj të tëre ka bërë një avokati me shpirt për pionerët e zhvillimit që unë quaj si përmarrje në biznesin në jug dhe në gjithë turizmin shqiptar. Nuk kam mbrojtur qeverisjen, po kam mbrojtur ata pionerët e zhvillimit dhe duhet komplimentuar. Por, u kam një qëndrim komplet ndryshe nga miku im Flogert në këtë rast dhe nga zoti Bala. Është, më vjen vërtet keq, më thënë, edhe është mirane për mua gjendja katastrofike e kulturës financiare, ekonomike, moderne që ka Shqipëria.